Për shëndetje të gjithëve, një byrek me peta të pjekura, me presh qumësht, por edhe kost të përgatisim ditën e sotme. Është një recet që përgatitet shpejt dhe ky byrek del tepër i shijshëm pasi do piqet në zjarr. Pa më përkohë filloj me njerë me përgatitjen e brumit. Këtu kam 600 g miell, i shtoj një lukë të çajit me krip dhe diku te 350 ml ujë të vakët. Megjithatë, uji gjithmonë lidhet gradualisht për të parë dhe konsistencën e brumit. Përgatitet një brum i butë. E lëm brumin në një pjatë të pushoj, duke e lyer pak me vaj ulliri sipër. Vazhdojmë të përgatisim mbushjen. Këtu kemi 4 presh. Do t'i grim në pjesë të vogla shumimet. Nuk do përdorim vetëm kërcellin e preshit, por edhe gjethet. Duke i grirë, duke i vendosur në një tigan, kushtuam 50 ml vaj ulliri dhe i vendosim në zjarr që të bjen nga volumi. I shtojmë sërish pa krip, i vendosim kapakun, ulim temperaturën dhe për 20 minuta preshi ka rënë nga volumi dhe është zbutur. Shtojmë 3 lukë të gjellës me salcë tomateje, i bëjmë një përzierje të mirë, i grim piper të zi, do t'i shtojmë pak energjik, edhe pak krip. I vendosim kapakun, fikim zjarin dhe e lëm të qetësohet. Edhe brumi ka pushuar mjaftueshëm, e kam lënë në vend të ngrohtë të qetësohet. I bëjmë një ngjeshje të shpejtë. E hapim në trajtën e një cilindri dhe e ndajmë në 12 kulaçka. I sistemojmë kulaçkat. Fillojmë me tërholjen. Gjithmonë tërholjen e petëve unë përdor një seshte. Të gjitha petët do t'i hapim një nga një dhe të plota. Petët do bëhen të holla. Kaq është mjaftueshëm hapja. Si u thash edhe në fillim të videos, këtë byrek unë do ta pjek në furrë me dru. I pjekim sipër sobës me dru. Petët në pak sekonda ato piqen shumë shpejt. I kthejmë edhe 2-3 sekonda nga ana tjetër dhe peta është gati. Kështu do vazhdojmë edhe me 10 petët e tjera. Do t'i tërhollim duke i tërhollur dhe duke i pjekur mbi sobë. Dërsa 2 petë, një petë që do vendoset në fund të tepsisë, do jetë e njomë, edhe peta e fundit do jetë sërish e njomë që do i vendoset në sipërfaqe. Vazhdojmë të tërhollim. Kur brumi është i butë, edhe petët hapen me lehtësi. Kjo është peta, është pak më e madhe nga petët e tjera, pasi unë do e shtroj në fund të tavës. E lyem tavën me vaj. Kjo tavë është mbi 30 vjeçare, 32 vjet kam unë që kam ardhur në familjen e bashkëshortit, nuk e di dhe sa vite më parë e ka përdorur vjera ime. Është tepsi alumini dhe është perfekte për të pjekur në furrë. E lyej me vaj ulliri. Këtu është gjella me presh, ka pushuar, është goxha e ftohtë. Në këtë moment i shtojmë diku tek 500 ml kost të trash. Por mund t'i thërmoni edhe djath, mund t'i shtoni gjiz, me çfarë ju të dëshironi. Mbas petës së njomë, shtojmë një petë tjetër të pjekur me vaj ulliri e lyejmë sipër. Ndërsa petën tjetër do i vendosim nga mbushja. Kështu do vazhdojmë radhë
deri sa të përfundojnë të gjitha petët. Një petë e pjekur do shtrohet duke i shtuar si për vajulliri dhe peta tjetër duke përdorur nga mbushja me presh. Bëhen diku tek 5 shtresa me gjellën me presh, si e shikoni është tepër e hollë. Shtresa e gjellës me presh. Në këtë mënyrë ndihmon byrekun të qëndrojë shumë i butë. Vazhdojmë radhë me mbushjen e byrekut. E spërkatim me vaj ulliri. Shtrojmë petën tjetër duke i shtuar nga mbushja me presh. Si e shikoni, shtresa është tepër e hollë. Vazhdojmë të shtojmë petën e pjekur. Pak vaj ulliri. Ka ardhur momenti për të tërhollur petën e fundit. Si e thash edhe në fillim, këtë petë unë do t'a lë të njom. Do mbuloj të gjitha petët e tjera. Duke i shtuar pak vaj ulliri sipër, do palosim petën anësore. Dhe veçanta e këtij byreku është sepse unë nuk do ta pjek në furrë në këtë gjendje, por do t'i shtoj 500 ml qumësht. Kjo e bën byrekun tepër të butë dhe shumë të shijshëm. Edhe ata që nuk e konsumojnë preshin, në këtë mënyrë do ta konsumojnë me kënaqësi. E vendosim në furrë, në furrin me dru nuk shkon më shumë se 20 minuta pjekja e byrekut. Nuk mund të them për temperaturën, pasi nuk mund ta mas. Kjo është edhe gjendja e byrekut të sapo pjekur, kundërmon aromë shumë e mirë, është tepër i butë, si e shikoni është si sfungjer, dhe shumë i shijshëm. E presim si të dëshiroj, do të presim në pjesë katrore, dhe kemi gati për të konsumuar. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.